Për këtë janë gjithë qartë dhe kemi mbështetjen e plot të gjithë aktorëve dhe faktorëve shqiptarë të cilët janë angazhuar në rajon. Ky mekanizëm që ne po krijojmë është një drejtori, është një nukël e cila do të merret ekskluzivisht me punën e të gjithë njerëzve të cilët janë të angazhuar dhe për nevojat dhe shqetësimet të cilat ato kanë. Dhe në rastin e Kosovës ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyer, të cilin do ta institucionalizojmë dhe më shumë duke pasur këtë drejtori e cila do të ndihmojë kolegët në Prishtinë për ato sfida dhe ato rrugtime të cilat ata kanë marrë përsipër. Prishtina ka qenë e ftuar, ne i kemi pritur për fat të keq të fund pushimeve dhe të një situatë shëndetësore. Për fajtësimi nuk ishte ai që prisnim, por unë do të takoj ministrin Gërvalla ditën e hënë, ka kërkuar takim në Sloveni, në Ljubljanë, dhe padyshim që ne do të vazhdojmë pikrisht të diskutojmë ato çështje të cilat ne i kemi pasur në agendën tonë që në angazhimin e parë që kemi pasur me ministrin Gërvalla, plus angazhimin tim me ministrin Gërvalla, sepse angazhimi ka qenë konstant para një viti. Dhe në vazhdim të bisedave zyrtare që ne kemi bërë së bashku në Prishtinë në fillim të vitit. Dhe pikrisht në diskutimet që kanë pasur me kolegët nga Prishtina, një nga temat që atëherë ne kemi cekur ka qenë dhe përfaqësimi i Shqipërisë dhe i Kosovës nëpër botë. Dhe atje kemi rënë dakord që Shqipëria të hapte një ambasadë në Indonezi, ambasadë në vetë në Malajzi, në mënyrë që ne të mbulojmë në mënyrë sorit, ku ka një potencial shumë të madh ekonomik, ku ka mundësi shumë të mira pune dhe bashkëpunimi, dhe në përgjigje të asaj që ju po pyesni, neve po shikojmë gjitha mundësit që të lehtësojmë angazhimin e atyre personave cilët shohin si një mundësi edhe Shqipërinë, jo vetëm për turizëm, por dhe për punë. Shqipëria dhe shqiptarët duhet të fillojnë të mendojnë që ne nuk jemi më vendi emigrantëve, por jemi një vend i cili do të mirëpresim shumë e shumë të huaj, cilët do t'i bashkohen përpjekjeve tona për të përmirësuar edhe për të punuar në realitetet ku jemi.